Një 35 vjeçare shqiptare është qelluar për vdekje me armë zjarri në mes të rrugës në Firencë të Italisë. Autoritetet e kanë identifikuar viktimën si Klodiana Vefa, nën e dy fëmijëve. Policia është në kërkim të bashkëshortit të saj, i cili dyshohet si autori i ngjarjes së rëndë. Mësohet se çifti prej disa kohësh nuk jetonin më bashk, por nuk ishin ndarë ligjërisht. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 20 të së enjtës në mbrëmje. Banorët e zonës dëgjuan të shtënat dhe thirrën menjëherë policinë. Pavarësisht se mjekët erdhën me shpejtësi në vendin e ngjarjes, nuk mund të bënin asgjë, veçse të konfirmonin vdekjen e të res. Shkak dyshohet se mund të kenë qenë mosmarrveshjet e çiftit. Fëmijët u kanë treguar hetuesve për disa debate të mëparshme mes prindërve. Megjithatë, në polici nuk ishte asnjë ankesë zyrtare. Klodiana Vefa punonte si kamariere në një pizzeri dhe ishte integruar në komunitetin e Castel Fiorentino, ku jetojnë shumë shqiptar. Karabinierët gjetën dy gëzhoja në tokë, por jo armën. Besohet se ajo është marrë nga vrasësi, i cili është larguar me makinë.